të lutem tani ta ruajm paketikën, dakord. Ti mund të heqësh pantallonat? Flas. Avash. Më lër të flas. Ti e shoh unë, e shoh publikun. Ti atë që pe e interpretove? Po, patjetër. E interpretove. Si të shoh unë? Do ti shohësh. Jo. A do ti shohësh? Nuk më intereson fare. Do ti shohësh. Jo fare. Do ti tregoj. Fare. Se e meriton. Fare. Fare. Duket. Fare. Ë? Fare. Nuk